Kryeministri Edi Rama në një deklarat për shtyp të mbajtur para ditën e së hënës ka nënvizuar se që nga konferenca e Berlini deri tek ajo e Vjenës është regjistruar një progres i ashtë të zakonshëm politik në rajon. Ajo që vlen të theksohet është se kemi hyrë në një fazë ku progresi ka shërbyer për të rritur vëmendjen dhe avancimin e mbështetjes ekonomike dhe financiare për rajonin, ka deklaruar Rama. Shefi i qeverisë shqiptare ka bërë të ditur se palët e përfshira në këtë proces të organizuar me nisme të kancelares Merkel kanë rënë dakord për financime dhe investimet në infrastrukturën rajonale. Gjatë këtij viti është përcaktuar harta e ndërlidhjes përmes projekteve të përbashkëta në infrastrukturë. Prioritet në këtë drejtim është korridori i katërt që lidh Shqipërinë me Marin e Zi, ndërkohë që mbështesim edhe projektin e quajtur Rruga e Paqes që lidh Serbinë, Kosovën dhe Shqipërinë përmes aksit Nish-Prishtinë-Durrës, ka saktësuar Rama. Një tjetër pikë në të cilën ai e ka vënë theksin ka qenë edhe arsimi, reforma për të cilën kërkon gjithashtu një mbështetje financiare. Elementi kryesor për të ardhmen në hetërinve është pikërisht rrjeti i arsimit profesional. Ne kemi nisur një reformë në këtë sektor sipas modelit gjerman, por duhet një mbështetje financiare për ta fuqizuar këtë rrjet, ka thënë Rama. Shefi i qeverisë ka paralajmëruar gjithashtu nisjen ditën e martë të aksionit për mbledhjen e taksave për të ulur informalitetin sipas standardeve europiane. Do të jetë një luftë frontale ndaj biznesit që nuk paguan taksat dhe në mbrojtje të konsumatorit, që mashtrohet e grabitet për ditë kur blen mall apo shërbim, ka shtuar Rama. Mund të gjejë një bela aqe madhe me ligjin sa t'ju shkoj shumë më shtrejnët se sa jo që fiton. Ashtu si kundër, i bëfire të gjithë konsumatorve, të gjithë qytetarve që blen, që të marrin kuponin dhe të mos paguen në qëse si hapin kuponin. Në qovë se ju japin një kafe, në qovë se ju japin një mbërësirë, që se ju japin atë që keni porositur në një barë për restorant, ju vi dhe nuk ju japin kuponin, qoni dhe ikni papagurë. Sepse jeni në drejtën tuaj. Mos lejoni që t'ju vjedhin si përse. Në qovë se merni ilaqet, në qovë se merni ushqimet dhe nuk ju japin kuponin, merni dhe ikni papagurë.